Ndërsa më i drejtë për drejtë dhe disi shantazhues, le të themi kështu, ishte edhe mesazhi drejtuar presidentit amerikan Joe Biden nga vetë homologu i tij Ukrainas Volodymyr Zelensky gjatë vizitës së fundit, duke theksuar që mos pjesëmarrja në këtë konferencë paqe nga vetë zoti Biden me prezencë fizike në Zvicër do të ishte një mesazh inkurajues për Rusin që të vazhdoj edhe më tej luftën në Ukrainë edhe më tej të pushtoj teritore në Ukrainë dhe prandaj kërkoj që vetë zoti Biden të ishte prezent. Gjithashtu ndër të tjera, Zelenski konfirmoj që mbi 70 vende deri më tani kanë konfirmuar liderët të tyre apo përfajsues të ndryshëm kanë konfirmuar që do të jenë pjesë e kësaj konferencë konference paqe në Zvicër që do të mbahet me 15 qershor dhe ku do të diskutohet gjerësisht jo vetëm për ndihmën që do të jepet Ukrainës për të bërë ballë kësaj tentative për pushtim kësaj lufte të nisur nga Rusia shkurtin e dy viteve më parë, por gjithashtu edhe të tentohet që palët të parafrohen për një paqe qoftë edhe një armë pushim derisa të gjendet një zgjidhje afatgjatë. Afatgjatë, paktën.